Po pra, po them vetëm diçka. Sepse tek SKS-i ne gjithmonë ne kemi diskutuar dhe më thënë përmendja palëve të treta. Pra nëse sa i vend, duke qenë se ka shumë emra që përfliten, por që ti të dëmtosh se duhet të futet edhe vendimi i Strasburgut e thotë qartë. Duhet të keni kujdes me të drejtat e njeriu. S'ka lidhje me këtë. Prit. Në rastin konkret, në atë vendim, të paktën në informacionet që un kam, ka shumë emra njerëzish, të cilët përfiten edhe kot. Pra që nuk ka indicie. Nuk ka dyshime. Dhe fakti që s'ka dyshime, në momentin që unë dhe ti, unë dhe Andi e publikojmë këtë vendimin, do të thotë që në publik anatemohemi të gjithë. Pritate, atë të jap një dhe dëmtohet imazhi të gjithëve. Të jap një standard tjetër, më të thjesht akoma. Po, sepse këta kanë vulosur atë si vendim, nuk do publikohet dhe pik. Atëherë unë po të them ty, prokuroria dhe gjykata, po gjykata rasti kokit, jo prokuroria, se gjykata nxjerr vendimin, nuk nxjerr prokuroria, prokuroria kërkon, ka edhe të drejtën ekskluzive. Që të nxjerrin një themi një dispozitim ose një vendim të shkurtuar. Dispozitivi ka bërë publik. Po një vendim të shkurtuar. Që do të thotë, nëse vendimi i arsyetuar është 200 faqe dhe ty të bie gjithë ngrehina e hetimit tënd, zotëri nxjerr një vendim të shkurtuar pa prekur pjesën e hetimit, pa e prekur pjesën e hetimit që ti mendon domethënë që duhet ngri i fshet, por ti je i detyruar si institucion që të informosh njerëzit. Ti nuk mund të më tregosh mua aty si prokuroria apo si sigurimi, jo, si prokuroria e Ranicelës apo sigurimi. Ka pasur njoftim zyrtar, sepse do ta lidh të me diçka tjetër. Kemi kur dori dosja metamorfoza, vetëm pyetje që do më lyz. Për ty personalisht, si gazetare po edhe si qytetar, po më tepër si gazetare, a do kishte sens më mirë i publikuar apo i papublikuar? Si gazetare, dhe po të marrë përsi për të them dhe si qytetare, unë kam informacionet e mija lidhje me atë çështje, por fakti që aty anatemohet çdo njeri i mundshëm, pra përfliten të gjithë. Po ti dhe unë jo njërë. Ti dhe unë jo, po po flasim për strukturën. Por aty ne dim shumë mirë, që aty një është ai që e ka hequr atë provën që ti the, është hequr një këtu edhe një atje. Nuk i kanë hequr të gjithë. Duke qenë se përfliten të gjithë, automatikisht në opinion publik, ne i dëmtojmë të gjithë. Dhe i sa të zbardhet se kush e bëri dhe si u bë dhe si u manipulua dhe si u zhbëj nuk e justifikoj fare është gjithë tjetër. Po t'jap vetëm një rast. Kemi rastin e mos gaboj ke metamorfoza përmendet emri i ish drejtorit policisë Tiranës, Rebania Upaj. Rebania Upaj është hetuar nga ana e policisë posaçme. Është pyetur nga ana e policisë posaçme në lidhje me vendimet. Janë marrë dokumentacionet. Nuk ka dalë as pak i përfshirë. Ama imazhi Rebania Upaj u dëmtua në opinion publik. Sepse u bë lajm gjithandej. Po gjithandej dhe pa kriter. Dhe pa kriter. Se në qoftë se do kishte një dyshim spaku që ishte i përfshirë, si se arrestoi drejtuesit e tjerë ose policët e tjerë, nuk mendoj që dekte kursyer Rebania Upaj. Dhe këtu për mua fillon problemi. Sepse aty ata mund të flasin për gjithë dynjan. Sidomos për ne gazetarët, dhe flasin shqeto. Kush e përdor këtë, kush e paguon këtë, ku i ka anën, ku e ka anën ai? Toyota Yaris është një vendim. Mua i thjesht po pra, se po nga ka kaluar në shumë duar, po pra, po të po ato që po flasim ne të dy. Në atë dosje kanë unë të paktën kam arritur një ditë bashkë me një kolegën time të numërojmë të paktën 14-15 persona të cilët e kanë pasur në përduar. Po flasim për 14-15 persona. Nuk mendoj që e kanë bërë 14 personat ose 15 personat. Aty një e ka bërë atë gjë. Edhe kjo është e vështirë, domethënë për të gjetur po. Po duhet gjetur pra, sepse ka nga që ka kaluar në shumë duar, ti nuk din ku t'ia vësh gishtin, pra ti nuk din se kush e hoqi. Dhe mendoj që më mirë në këtë fazë për të mos dëmtuar dhe për të mos anatemuar gjithë. Po pse nuk beson te pjesa tjetër e ti që këta e vulosin për të mshehur ose për të shfaqsuar ose për të mbrojtur dikë me këllçje të mëdha. Nuk mendoj kështu. Mendoj që ndoshta kam një tjetër prizëm që unë mendoj që shumë shpejt do të surprizohemi nga ajo që do dal nga ajo dosje. E unë uroj të surprizohem, se unë nuk e kërkoj të kundërt. Unë mendoj që shumë shpejt do surprizohemi nga ajo që do dal nga ajo dosje. Po unë filloj e imagjinoj kove kriminale apo imagjinoj edhe kur më thot kam përshtypje se Edi Rama është drejtësie. Edi Rama tek klani juaj kur thot domethën që shikoj nuk është çudi që edhe emri im të jetë në atë skaj ECC në Kroçatin. Pse s'është i imi?
Ka një vetëm një problem, avokat. Ai unë nuk e përjashtoj, nuk di ta them çka ka spaku për Edi Ramën. E përfaqësova gjën. Po pra, emri im për shembull është përmendur. Është interesuar një personazh i botës krimit për një lajm që un kam bër. Te kërkuar informacion. Kol miqve vet për emrin tim. Kush është kjo? Nga doli kjo? Nga e dinte kjo? Po kjo nuk ti implikon ti më Glidona. Patjetër, patjetër. Por ata nesër në një bisedë tjetër mund të kenë folur që ama se këtë Glidonën po i kam mësuar nëpërmjet tan dit kaq para unë asaj. Po nuk po flasim për këtë rast. Po pra, po dhe në rastin konkret. Në Toyota Yaris është më thjesht gjëja se sa po fletim. Është më komplikuar, është më komplikuar, më beso. Jo, është më thjesht, më thonë sa që mund të dalë dhe një personazh i drejtësisë i përfshirë. Është më komplikuar gjëja. Aty përflitet për një gjyqtar, të paktën dy prokuror dhe për dy politikan të fuqish. Dhe për dhe frika ime ose ndjesia që kam unë që këta nuk është se kanë problemi me prokurorët edhe me gjyqtarët, sepse të sigurojnë që lufta brenda llojit është më lehtë për të zhvilluar. Është më vështirë lufta brenda llojit. Jo, më lehtë për ata. Për jo, ke vetëm një problem. Jo. Po flasim. Kurse ata duan po të mbrojnë, në përmendimin tim, ata nuk duhet të mbrojnë politikanin ose politikanët e përmendur aty. Patjetër, po ke vetëm parasysh diçka. Reforma në drejtësi është histori suksesi. Në financimin ndërkombëtar. Po mirë, mirë. Prit. Aty vazhdo pastaj. Persona të cilët nisën emisionin nga e para. Personat të cilët nise... fliten aty janë pikërisht rasteve të cilat janë pikërisht personat të cilat mund bjerë gjithë kauza reformës. Kur të duash këtë temë. Po jetë me zinxhjarrin. Kur të me këtë temë kur të duash regjia. Jam pronë, vetëm në thirr. Po do ta gjejmë të kam premtuar që do ta gjejmë moment për të diskutuar dhe diskutojmë. Reforma e drejtësisë është në momentin kur shprehemi, mund të themi ishim mirë kur ishim keq. Atëherë, ma lërë këtu këtë që ta lëm 5 minuta për ta diskutuar okay. Në tjetër moment.